Debatet me Gertën reagon motra e Rozana Radit. Andeta Radi, motra e njohur e Rozana Radit, ka patur një paraqitje të jashtëzakonshme në një emision për të folur rreth Big Brotherit vetëm pak më parë, duke ndarë dhe thellësinë e marrëdhënies me motrën e saj, si dhe sfidat që ato përballen brenda shtëpisë së Big Brother VIP. Andeta foli hapur për një moment emocional ku është shprekur gjatë debatit me Gerta Gixharin, duke theksuar se kjo është një plagë që e ndajnë dhe që ndikon shumë te Rozana. Në këtë kontekst ajo nënvizoi se si kjo situatë përbën një rrezik për shëndetin emocional e psikologjik të ndonjërit, pavarësisht për individët me histori të vështira, teksa tha: kur debati ndodhi isha e detyruar të reagoja për shkak se për motrën time kjo ka qenë një pikë e dobët. Rozana nuk është vetëm një personazh publik, por është një individ që ka lënë përvoja thelbësore dhe rrënqëse, tha Andeta, teksa theksoi se shëndeti mendor është diçka që duhet ta diskutojmë hapur dhe se çdo individ duhet të trajtohet me respekt e ndjeshmëri. Ajo përmendi se Rozana ka kaluar një periudhë të vështirë për humbjen e saj personale, duke përfshirë babain dhe nënën, teksa tha: shtëpia jonë ishte një vend i gjallë, por pas vdekjes së babait e më pas të mamas, ajo u bë më e qetë e vetmuar. Kjo është një plagë që ajo ende e ndjen çdo ditë dhe unë e di se sa vështirë është të përballet me këtë. Përveç kësaj, Andeta përmendi se Rozana ka vazhduar të jetë një luftëtare për jetën dhe ka gjetur mënyra për të kaluar përpara, pavarësisht nga pengesat. Ajo shpreu habi mbi qetësinë e forcën emocionale të motrës së saj, duke cilësuar si një person më të fortë se ç'mendonte dikur, teksa në një aspekt tjetër theksoi se vajzat e reja në shoqëri përballen me të njëjtat probleme thelbësore, teksa u shpreh: duhet një mbështetje më e madhe për individët që kalojnë situata të tilla, jo vetëm për Rozanën, por çdo vajzë që ndjen presionin e shoqërisë dhe frikën nga gjykimit. Është e rëndësishme të ndihen të mbështetur, shtoi Andeta, teksa përfundoi duke i bërë një thirrje për më shumë empati e mirëkuptim, duke nënvizuar se ndihma emocionale është një nga elementet kyç në përmirësimin e jetës për këto persona që po kalojnë periudha të vështira, teksa përfundoi: le të jemi të kujdesshëm dhe të përpiqemi të kuptojmë më shumë për ndjenjat dhe përvojat e të tjerëve.